një defekt në aparaturën e radioskopisë në Spitalin Rajonal të Fierit. Ka lënë prej 2 javësh në mëshirë të fatit qindra pacientë të prekur nga sëmundjet e zemrës dhe organeve të frymarrjes. Ekzaminimi i pacientëve është i pamundur dhe kjo ka bërë që shumë prej tyre të drejtojnë klinikave private ose qyteteve më të afërta. Shkojnë për të bërë eko dhe skopin. Skopia aparaturën e skopisë nuk punonte. Bërë eko në erdha për të drejtën shtratë. Mulla, ai film, nuk ka film. Ik ministri, tha drejtori. Ku dhe ministri? Kam gjuhin të vete me këta ministri. Ne vi të vdekur. U të vete të fukirë? Ku kërkohet? 10 ditë kam që me shdhenë për të bërë skopinë dhe akoma vazhdojnë që mos t'ja bej. Rivendose në punë aparaturës, kërkon blerjen e pajisjeve nga jashtë për të cilat nuk është siguruar akoma fondi nevojshëm. Aparati i skopisë ka një defekt për shkak të së cilit nuk funksionon dhe lidhur me problemin e grafisë, janë mbaruar filmat, është kontaktuar me zyrën e financës pranë drejtorisë së spitalit për të ditur çfarë ka ndodhur me fondet e caktuara për blerjen e këtyre filmave. Se si do riparohet nga Gjermania apo nga Shqipëria, unë për këtë nuk jam kompetente. Ashtu si në të gjithë vendin, përveç aparaturës së radioskopisë, Spitali Fierit ka mungesa të shumta për sa i përket medikamenteve dhe pajisjeve të tjera mjekësore.